Rimi mbrëma toksor. Rimi mbrëma toksore. Në të pëtrekën i mbritur, pjesë të tretë e emisionit, ora është 22 e 21 minuta, jemi live, si të prëmë të në ABC. Dhe në ABC Radio, Radio ABC 105 FM, jam në studio me DJ Red, tash më ndërkom të arizuar, mund të gjeni në faqen e tij në Instagram, prenotoni tani DJ Redin, shumë i zon, agenda ti është plot, për të bërë eventin e jetës suaj, dasëm, ditëlindje, gjithë shka që ka të bëjë me muzikën, Redi ishtë aty, e falenderoj jashtë masë që vjen në të studio, çdo të prende për qefin e vetë. Sofin, Alessio animatorin, publikun e mrekullueshëm që kam në studio. Dhe zonja zotrin, me një muzikë që DJ Redi e ndryshon me njerë, dua të ftoj në studio. Çani, po le dio. Para se me që do flasim për sportin, a? Bëjmë një xhiro në një dyqan sporti. Ja, po ti ftoj njerë të ftuari, pastaj. Okej, okay, dhe bëjmë një xhiro. Këto në studio Endri Mjeksin, Artan Shyzin dhe Gert Çarçanin. Artan Shyti, Gert Çarçani, Gaston Sportiv dhe Meksi, miku imi vjetër, i më të në të vës, bëjmë i gjiro në Intersport, zonja zotrin, kemi lajmet mira nga Intersporti. Në Intersport, zonja zotrin, me gjemi të sporti, kam britur koleksioni i ri pranver ver 2023 në dyqanet Adidas dhe Intersport, kujdes. Por kjo nuk është lajmi më i mirë që kam për ju miqë, nëse i vizitoni dyqanet deri në 11 maj, koleksioni i ri Adidas ju e përfitoni me 20% ullje. Jo vetëm kaq, por dhe shumë oferta ju presin në koleksionet e kaluara. Dhe për gjithë ju që nuk mund të shkoni në dyqan, tani është fare e thjesht, ofertën e përfitoni online në intersport.com.al. Vizitoni tani faqen e webit dhe keni zgjedhjet tuaja aty. Porosia vjen në adresën tuaj për 24 deri në 48 orë. Dhe e sigurt, mund të paguani dhe kesh. Këtë pranverë bëni diferencën me Adidas. Ky është momenti. Intersport është dyqani imi preferuar, unë atje blej gjithë veshjet e vrapit. Bravo Klodi, bravo Petro. E me që jemi këtu le dio, një sportist ka nevojë të pi qumësht, para dhe pas vrapit, sërbitjes, që që unë tani të ju kujtoj se ka një qumësht në Shqipëri, që është mi i miri se vjen nga Italia. Sigurisht, çdo që vjen nga Italia në fakt, jo gjithë shka, po janë sa gjëra që janë për tëtë më të mirat, quhet Granarolo. Miq vëmendje, kujdes, ky produkt meriton shumë vëmendje. Granarolo është produkti që po bën nami në këto kohë. Granarolo është prodhim italian dhe ka 65 vjet në treg dhe këtu tek ne ka sjell gjithë energjinë e Italisë. Po nami po bën dhe oferta e Granarolo, si po qarkullon për isa kohësh në treg qumshi Granarolo, vazhdon ende të ketë ofertën e tij për të fituar një qumësh falas. Mjafton të blini 5 shishe qumshi Granarolo dhe ruani tapat. Kur ato ti dorëzoni qumshin e 6 të keni falas, e kanë ardhur kot vështira. Apo ja, vlen një qumsh i 6 falas. Si nuk e do, po mos e merr, po ka shumë që e duan. Kujdes, një qumsh i paparë, jashtëzakonshëm, me shije ndryshe nga ato që keni provuar dhe i sigurt, kujdes te qumshi ka dhe baktere, mos pini çdo lloj qumshi, pini Granarolo. Tashmë ju dini këto, por un kam qef gjithmonë ti përsëris. Një shije italiane, një qumësh si ato zemra. Ju bëft mirë të gjithëve tani që po e pini. Bravo Armando Duka. Po, pasi se Armando Duka. Pas pak do ju çojë në dy vende të tjera të papara, po pas pak. Të dua një herë të flas me Meksi Shytin dhe Gert Çarçanin. Flaset më një herë titullin e ekran, Baset Sportive Online, si do ndahen me Leonat, kjo na intereson të gjithëve. Kjo na intereson të gjithëve. Alors on danse. Shyti, një prezantim të shkurtër se publiku, të shpesh, të shef shpesh tek emisioni i Gert Çarçanit, një prezantim për këtu të net e zonë e lirë, të dosha shef publik që nuk ka lidhje me sportin. Prej vitesh? Prej sportit, që prej 54 vitesh, nga 61 që kam, zonë sektori Berletit, kryetari shoqatës organizatorit bazës sportive, sepse jam i sportit. Kryetari shoqatës? Së organizatorit bazës sportive. Do më kur funksiononi bazët, ishte dhe shoqata, dhe i zgjedhur specifikisht sepse kompanit donin t'i kërë që t'ishte t'lidh të kompanit me sportin dhe atere. Bukur. Dhe patëm disa tentative për t'a quar... Tani aktualisht shyti?
Tani unë janë zonë sektor i baletit, Universitetit Mari Baletit. Po ndërkohë jeni angazhuar në çdo debat që ka lidhje me sportin. Patjetër. Patjetër sepse domethënë kam bërë sport gjithçka që kam mësues në fshat deri në zonë ministri, kështu i kam kaluar të gjitha pozicionet e mundshme. Faleminderit Shyti, dua të kujtoj për i publik që haron, që javën e kaluar tu ishte Fidel Ylli, një njeri dhe ai shumë i apasionuar, edhe ai, edhe atë e kam parë shpesh Fidelin videot e unë dikur punksha kopa e takuar, që do psuar shumë vllaktar. E kam parë te Gerçi Çarçani, por në disa studio të tjera meksi. Fidel Ylli më tha, me Shytin kemi pak a shumë të njëjtin qëndrim për sa i përket mënyrës së shpërndarjes së parave. Pra, për një sekond. Ndërkohë që Meksi ne ka ftuar sot Meksi, Endri Meksi. Endri Meksi, një duket i dobësuar Endri. Atë do thoshja po ti më mora nga goja. Më do e lash në fund, lash në fund. Meksi i cili duhet thënë ka hequr 20 kg, por vetëm 3 muaj apo jo Meksi. Duhet thënë 20 kg që nuk i duheshin, sa jo garanci do. Nëse mua pëlqen të ashtu të them drejtën, por shumë sika. Mua kështu. Tani mua më vjen mirë sepse është më mirë për Meksin. Meksi lutem, ma thuaj me një fjalë si hoqë 20 kg për 3 muaj. Me dietë. Vetëm me dietë. Po. Pa sport, pa gjë. Po thuaj se zero sport. Kujdes, hoqe dhe me i gotë alkohol që pinin bashkë për qef kur të koshin dhe më thëmë. Po, po. E ke i dhe alkoholin? Pak verë, kam vjetur. Shumë pak. Shumë pak. Po ndërko, purot vazhdojnë. Purot vazhdojnë. Marko Dajtës s'ka falur asi purë nga Kuba. Jo, zero. S'ka ardhë akoma. Ja, ja. Erdhë një ditë, po puro nuk të dha. Majmë. Pra, Marko është kunatë. Ja, s'kam. Leta temi. Meksi, ti do na shpjegosh sonte sa të mbaroi Shyti se ç'të lidh ty me këtë punë e basteve? Dakor. Ka shumë njerëz që thon Meksi është mbrapa gjithçkaje. Ka shumë akuza, ka shumë njerëz në media, ka disa media që ta akuzojnë. Ky është momenti Meksi që ne ti vendosim pikat mbi i, të mos themi të vërtetën, po ta themi një të vërtetë që ta besojnë të tjerët. Dakor. Asnjëherë të vërtetën e plot. Asnjëherë të plot. Jemi dakord apo jo? Shumë na intereson. Po më vesh të vërtetën, mërziten. Dorim të gjysmë të vërtetat Meksi. Please. Dhe ti i hapur totalisht. Por çdo sqarim. Gerçi Çarçani më e ftoi gjithmonë se e kam shumë xhan. Dhe i them Gerdin nga që unë s'marr vesh nga gjërat e sportit, të lutem hajde edhe ti atje. Edhe sikur mos flasësh fare, kur unë të bëj gabim thua Çarçani, nuk është kështu, është ashtu. E marr thjesht që të më korrigjoj se Gerti është specialist në këtë fushë. Po sigurisht edhe Gerti ka një qendrim të vetin për punën e basteve, që me siguri do ma fot. Tani ta fillojmë nga Shyti. Me që Shyti ka qenë dhe kryetari i shoqatës që Shyti nuk është më sepse ato nuk janë më formalisht ngrirë. Shoqata është ngrirë, po nuk është mbyllur. Po, në momentin që baste do bëhen ligjore, pra do të kthehen. Nëse do të ketë kompani që do të hynë për të marrë licencën. Kur funën bash telefon Shyti, dhe unë të thash, në fakt Shyti ne do flasim kësaj radhe këtë të premte si do ndalen me Leona, se mua ajo më intereson. Realisht jam totalisht cinik dhe nuk më intereson fare pjesa tjetër, fati i sportit fare, them çka më i lekë të marrim me ndonjë gjë, se ja është bërë shumë keq historia, realisht. Pra po zgjith ajo, unë dua që të kenë sa më shumë tjetër të ftojmë ne. Ndryshe nga ca që janë xheloze, s'duan që të kenë, unë dua të kenë të tjerë, sa më shumë. Tani, ti më the Arja, më prit një herë se ne mund të më ta themi ato. Po ti the është akoma peshku nuk është as në det te ti. Si më the? Kishe një shprehje shumë të bukur. Tash peshku në det tiganin zjarr. Po peshku nuk është as në det, po është në tiganin e dikujt tjetër. Ti do të heqësh nga tigana, ti ta sjellësh si problem. Pra, Shyti, ti do na shpjegosh sot me fjalë thjeshta për i popull smer vesh. Pse ne nuk duhet të shkojmë direkt te ndarja me Leonave? Po sepse besoj se edhe ti e kupton që para se të asgjë për mandat po them. Për me Leona kupton, gjithë kuptojmë. Para se të kesh vetëm që kur të ket, mund të kapë ndonjë gjë. Para se të kesh duhet, para se të ti ndash duhet të kesh. Si a bravo. Pra, un patjetër jam dakord që duhet i marrë sporti, bile kam teorinë time që lekët e basteve ti marrë sporti, lekët e tjera të kazinove le ti marrin ata të tjerë, për mua personalisht. Çfarë mbledhën nga basteve ti kanë gjithë sportin. Sepse aty ka ai fondi posaçëm, janë këto, por nuk është ky problemi, duhet i marrim një herë. Dhe ne po flasim që ti marrim, duhet krijohet baza ligjore, duhet krijohet që këto kompani që u përzun nga tregu para 4 vjetësh, kur të gjithë përveç shoqatës tumetonin dhe u shpëtua shoqëria, u zgjidh halli, shpëtuan familjet e tjera e tjera e tjera e tjera. Ne ishim vetëm thonim nuk është zgjidhur, çak janë në të bardh, pra në ligj, do kalojnë në xhez. U vërtetua kjo dhe që kaluan të zezë që baset vazhduan. Dhe baset vazhduan. Kështu që tani ta kuptojmë pse nuk i ka po ku në tiganin e kujt janë këto para? Janë tiganin e të zinjve. E njerëzve kanë të zezë. Po që domethënë mund të jenë në det, po mund të jenë edhe në tigane, nuk e di. Ne dimë që te tigani i hyn i sportit nuk kanë ardhur akoma. Kjo garanci. Dhe besojun që po bëhet gjithë kjo gjë që të kalojnë këtej. Por problemi është që drafti që është duke u bërë, që është duke u bërë për të bërë para se të bëhet ligj apo jo. Ai është hapi i parë. Ai presupozon që shteti ta marrin kontroll të histori, po jo ta bëj shteti. Për shembull, Meksi këtu ndani me Meksin. Meksi ka pushtimin se është me qendrimin që këtu të organizojë shteti, jo kompani private apo jo. Jo, mos e kuptosh tani.
Do shpjegoj ku do ta, atë nuk kam qendrim jo. Vetëm se vetëm se s'ka gjë. Ngatroju. Jo, ka rëndësi që të kuptojmë që drafti pikërisht se nuk e bën shteti, duhet të jetë një draft që ti tërheqi privatët. Privatët janë përzën nga Bastet, para katër kompanitë që bënin Bastet. Po, pra. Bastet i bëjnë kompanitë. Po. Kompani serioze, kompani të kuotuara, kompani të licencuara, kompani të kontrolluara në të gjitha detajet. Para katër vjetësh u ndërpre, në mënyrë drastike, me humbje katastrofike për kompanitë edhe për punësuarit 10.000 vetë atje. Edhe për shtetin që smite më taksa. Edhe për shtetin. Për shtetin mori përsipër koston, tha, unë tha, do për ballë familje, tha, do për ballë familje, tha, që shpëtoi, tha, do ti. Po shpëtoi gjerarisht, jo. Jo sepse familjet vetë. Derisa u tërhoj, domethënë që e kuptoi edhe ai. Ne dilim që atëre që nuk do. Ishte një gabim, po. Por derisa kjo nuk ka të bëjë me historinë, ka të bëjë me faktin që siç nuk na dëgjuan atëre, ne kemi frikë se nuk do na dëgjojnë dhe këtë radhë dhe do dështojnë. Pra nuk do mbledhim me Leon. Atëherë më thuaj cili është plani i tyre dhe çfarë kërkon ju që ta kuptoj. Ne na duhet një ligj dashamirës për ata që ishin që u hoqën nga tregu me dhunë dhe ligji dashamirës u kupton disa kritere që janë kritere që tregojnë që shteti e ka seriozisht kur e ofron këtë shërbim që duhet ta marrin privatët për ta bërë. Ti thua të rikthehet prapë shumë kompania Ervis Martinez, se një nga njerëzit që kishte debatë ishte Ervis Martinez. Unë nuk dua më, shiko, nuk kishte. Ervisi, një personazh i njohur ky, ka një fabulë e papar që vazhdon akoma nuk di. Shiko, është gjallë apo jo etj. Pra, të gjitha gjë që Ervisi kishte një sipërmarrje kishte vite që punonte ai. Koha dhe kishte të lishme ato, nuk kurse punonte të zezë. Unë besoj që ishin 27 kompani që punonin, nuk e di, domethënë. Një nga ato kompanitë ishte këtu pra tani. Po mirë, po ne po flasim të gjithë. Nuk është ndonjë, nuk është ai sekret. Po ne po flasim për 26 jashtë, nuk e di, do, nuk ka me licencë zyrtare nuk kishte. A nuk kishte licencë? Nuk kishte licencë zyrtare. A nuk kishte këtu brapa? Nuk kishte, jo. Nuk kishte. Jo, nuk kishte licencë zyrtare të marrë në shtet, nuk kishte. Licenca ishte tre. Po pse janë ato llafe? Janë fake news, janë kota tjera. Që ka qenë Ervis Martina, një nga njerëzit. Ne po flasim kështu. Çani filluan të flasin për ligj. Dhe ligji nuk kupton që licencën e merr një person që kontrollohet deri në detaje. Ata që kanë marrë licencën atko nuk kishin. Nga që më the që ti e për rikthimin atyre që e kishin pra. Ata që e kishin janë kompani të licencuara, ishin tre kompani të licencuara të mëdha. Personi që përmendu nuk ka qenë. Nuk ka qenë në këto në fakt. Dakor, atëre dakor. Pastaj në aktivitetet tjera unë nuk e di po them. Jo, flas të bën se këto tre kompani që janë kontaktuar tash ti apo janë skeptik. Dhe kur lexojnë atë draft shikojnë disa gjëra që konkretisht 1 2 3 që mos rin kodun e. Problemi i parë është problemi i një kriteri që është vënë që është pa sens, që është që ti të marrësh licencën, duhet të kesh një ortak tuaj. Me sa përqind? Ska, nuk e thot. A, dakor. Dhe ç'është më rëndësishme, nuk e thot në Bastë, e thot në Lojra Fati. Pra, është ajo na u tha në atë në dijen. Në prezantim që bën me zëvendës ministri. Kjo bëhet për të rritur kredibilitetin. Po çfarë kredibilitet? Kur u mbyll, nuk u mbyll se kompanitë tona nuk dinin ta bënin. Nuk u mbyll se s'kishin ekspertizë. U mbyll se ishte familja në mes etj etj etj. Po pra ishte politike mbyllja. Pra, po. Ideologjike kam thënë. Elektorale. Për mua ideologjike, jo politike. Politike është. E mbylli Ramsi, Ramsi tha, këto duhet mbyllur vetë. Tashti, në anë që rikthehet, po. Pse duhet të rikthyer me një penges që nuk kështë do i pengoj kompanit në kontekstin e praktikës. Tregon që ka një ngërç, pra nuk ka besim. Në një që ti s'ke besim kë operatorët vëndës, dhe thua, duhet marrësh një operator tuaj, kjo tregon që frika që ripërsit edhe njëra që ndodhi para 4 vjetësh, më në caktuar të thuaj disar, po, kështu që... Se kuptova këto? Po, do më thënë, nena duhet një ligj tani që ti je dashamirës ndaj atyre që duan ty në këtë biznes. Ky ligj, ky draft po aty nuk është dashamirë. Ky draft mund të jetë edhe më dashamirë. Po ç'të keqë ka që të ketë këtë kushtin që ti jeti huaj pra brenda. Që të ketë një të huaj. Po pse duhet të jo, të keqë ka që ti po sepse nuk zgjidh asgjë. Nuk e zgjidh. Nëse ti merr një kompani me 5%, cila është ideja pra? Mos ka një ilë mbrapa që duhet të jetë një huaj për çfarë? Po, domethënë jo, unë nuk di. Mam do të kuptoj cila është ideja. E kuptoj, po unë nuk mund të supozoj, unë them që na është. Po, tun them atë, na është thënë që duhet të ketë ekspertizë ndërkombëtare. Po ekspertiza ndërkombëtare nuk bëhet në Lojra Fati, se ti, nëse ti ke një kazino apo një bingo, ti nuk je ekspert në Bastë. Nëse ti je vë ekspert Bastësh, okay, po dhe atë skepse vë, sepse kanë kompani këtu që ishin kur mbyllin 120 vjet që operonin këtë tre. Ja kishin eksperiencë. Dhe ne nuk është problemi që po krijohet një artifit. Pra ne, një e kuptova shyti, një thonë ju. E dyta është, është që duan të futin të huajt në këto kompani, pra është kriter. Të huajt mund të hyjnë, mëse ligji i thotë që mund të jetë edhe biznesi huaj që hyn. Nuk i ndalon. Nuk i ndalon. Po kësaj ka vënë si kusht që për vandalit. Për vandalit. Dhe kjo ka një problem edhe kushtetues, sepse ne kemi pyetur, na kanë thënë që nuk sot nuk ma thua dot, do pyes Gertin dhe Meksin, sepse e bëjnë, pra cili është qëllimi i fshet? Që ata nuk e thonë. Po, unë nuk mund të në pozicionin që jam, nuk mund të them supozime që janë gjëra që mund ta themi sot publikisht pse duan patjetër të marrin me radhë valla. Pse duan patjetër?
që çfarë? Të ketë një kompani të huaj pra të jetë, sepse thot pra, a dëgjove shitin çfarë thot? Më shumë për besueshmëri, ndoshta Endri do ta shpjegoj më shumë Endri... teknike më tepër për besueshmëri, mbi të gjitha ajo që pretendoi dhe me që kam kuptuar, është fakti që kompania e huaj ka më tepër le të themi përvoj në këtë treg, sepse është hera e parë që provohet e tillë, jo se s'ka qenë kur ishin me pika fizike, ka më tepër përvoj, ka më tepër besueshmëri dhe prezenca në një joint venture, nëse do të mund ta quajmë kështu, do të ishte edhe një kapacitet më fort prestigji, le të themi nëse vjen një kompani që herën e kaluar më them ose përmend, se vetëm një herë përmend se quhet reklam, nëse vjen një emër i madh dhe ata shohet me në kompanitë shqiptare dhe bëhet bashkëkontakt. A? Jo, pro, pse kundër? Je pro. Pro. Pra, ndryshon nga shyti. Shyti thot nuk ka nevojë. Jam vetëm kundër asajt që në thonjza, si do të merren me leonat, se ti ke si do ndahen. Si do ndahen? Shiko. Po ti marrim një. Me mirë rregull, unë mbaroj të fazën. Ne i quaj që do të marrim për batut. Patjetër. Endri. Qenia pro. Jo, po një sekondë kam te Endri. Po, jo, po se shyti. Ka rëndësi se ka për të thënë diçka. Ore, nëse ti thua të hyn komandën kombëtare, po le ty në komandën kombëtare. Le ty në komandën. Po mos e unë liqë atë. Po ti nuk e pse thua vend aliut që ti s'mund tysh. Mos e bëj deri. Sepse nëse domethën ky është një kriter, apo jo? Këtë kriter duhet të ketë gjithë bota, nuk e ka një shtet në botë, nuk ka një legjislacion tjetër në botë. Ne kemi konsultuar gjithë që e vë këtë kriter kufizues. Dhe Shqipëria, siç e mbylli vetëm vend në Europë që i mbylli baset sepse prishej familja, siç se nuk e donte Italia Berisha që mora ndu për skafet, që Italia nuk e do familjen italiane, apo qeveria gjermane nuk e do familjen, ne e donim, apo jo, dhe pra me atë kontekst u mbyll. Tash po krijon një artifis ligjor që nuk ekziston asnjë vend. Se unë jam dakord. Një kafe borbone për të ftuarit e mi, se vetëm. E derdhi ose ka gjë. E derdhi Gerdi një kafe tjetër borbone. Se me Leonat. Se ja futi kot që tha jam prosë. Pro, domethënë, nëse ishte kompani base që jam dakord unë që jetë. Kuptova që dimi gjithë. Jo, jo, pse mos e pasaj të futosh ndërsa të ka lidhje ti et pro që po të mos jesh me ortak tuaj, nuk bën dot base në Shqipëri. Po 20 vjet si u bën base në Shqipëri pa ortak tuaj. Mirë, atë gjë dhe Endrin se mbase ka futur totalisht këtë çështje para se të më. Po. Për këtë që po flasin në po flet kushtin e aksionërshipit të huaj. Po pra. Së pari do prit, po flet me se pari do sqaruar që nuk ka limitim në numra kotash apo përqindje aksionesh për sa i përket aksionerit të huaj. Nuk kërkohet që të jetë shoqëri, mund të jetë një person. Pra një nga detajet që ka thënë disa herë shyti dhe folëm dhe kur ishim në prapasken, apo që bisedonim, është që janë shumë të pakta kompanitë e huaja që kanë prezencë në të njëjtën kohë në tre vitet e fundit në tre territore të ndryshme të BE-së OECD-s si kompanitë licencuara për lojrat e fatit. Që mund të jetë vërtet dhe limiton shumë numrin, por ndërkohë aksionerët e tyre mund të jenë plot që kanë prezencë në territore të ndryshme. Pra, kushti nuk është shumë limitues, por aq kohë sa nuk kanë të jenë kompani, mjafton të jenë aksioner. Individ, person që ka qenë aksioner në shoqëri që kanë këtë eksperiencë. Kështu është draft. Unë nuk shoh nevojën e dikushti. Serios. Nuk jam me Gertin. A, pra ti ti je më shumë afër shitit në këtë. Por është një opsion. Tani, ligji, një sekond, ligji i këtij. Jo, për çfarë kanë FTT huaj? Dhe më fshet, unë jam ministri i financave që më pyet mua që dhe më fshet. Do të pyetosh me këtë eksperiencë. Besueshmëri është një kusht limitues si i till, ka një efekt filtri në treg. Pra përjashton ndoshta disa individ. Po të shohësh. Përjashton apo do të fusin disa individ që nuk futen dot vetë? Jo, jo, s'ka lidhje fare të huajt që duan të futen me 100% aksione, pse do vika ai me 0.1% të aksioneve në shoqëri shqiptare. Nëse do të hynte një huaj. Po s'ken kjo. Ky ngërç i parë që tha shyti që se duhet ta vënë me dy. Është një filtër limit. Është një filtër që mos futen dot të gjithë? Absolutisht po. Po ndërkohë, të gjithë ata që duan të futen mund të gjejnë një partner të huaj apo jo? Janë duke kërkuar që sot që flasim të tërë. Janë duke kërkuar, nuk ka për çfarë. Po shoh këtu, kjo është diskriminuese për biznesin vendas. Kjo është diskriminuese për ata që ja u mbyllë biznesin në mënyrë të dhunshme. Pra ata sprit njerëj është ti di shumë të lutem mos futa në morale. Atëre mos futa në morale. Shive si biznes thjesht. Jo, një sekond. Pikrisht pra, nëse unë nuk kam këtë dashamirësi që në trajtin e lidh, nuk hyn, nuk merren me leon. Kush do hyj pra? Po dikush do hyj pra. Po pse ke pse duhet hyj patjetër dikush? Kto që ishin nuk hyn. Edhe vit tjetër dikush ta bëj. Ka duhet ta bëjnë tjerë. Dorat e fatit kanë bërë huaj në Shqipëri dhe kanë shkuar grop. Jo basnet për lojrat e fatit. Le ty ta bëjmë pra. Edhe pastaj ato melone që kërkon ti për të ndarë nuk do mbledhet asgjë. Se? Po se do sepse do nuk do mbledhen asgjë. Se pra. Po se nuk do mbledhen pra sepse se mund sepse nuk është jo sepse un flas në emër të disa njerëzve që kanë 20 vjet që bëjnë basnet në Shqipëri dhe e din se ç'do thot. E din se do thot thysh. Sepse kur një kompani ndërkombëtare erdhi dhe bleu aksionet në një kompani shqiptare, i tha, un po blej aksionet apo menaxhiu ta bështita, se mbasi studioi tregun, pa çan dofën në Shqipëri dhe tha, ky biznes e bëjnë vetëm shqiptarët.
Komani dhe Huaja kanë tërduar të bëjnë Lojra Fati në Shqipëri dhe dhjetë se si kanë përfunduar. Po me gjithë të, ne po shikojmë që nuk ka... Kujdes, Alesi dhe i bëjmë të orë. Nuk ka dashamirësi, nuk ka, do më thënë, na duket ne, sikur nuk është një gjithë që duhet ishte. Unë jam dakord që është limituse, jam dakord që mund të ka përcet. Po pse duhet vënë? Pse duhet i thuash kompanive që ishin, që ti nuk i të rapëshmë, të kur mbyllu, nuk mbyllu se përmjë dhe ujtë. Të fundën sa të rinë për ataj. Të rinë, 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 nëse do ato kompani që ishin të futen, ato e rekonstruojnë këtë element, një element pengus dhe diskriminus. I më kuptoj, ti jam të ty kuptoj që përgjë kjo që me këti. Êshtë e vërtet kjo që sa për të shyti, që kompanit që ishin e konsiderojnë këtë element si pengues, por në fakt nuk është vërtet pjesa e parë që tha që ata s'do hynë. Ata po bëjnë çdo gjë për të hyrë. Dhe i tërë tregu është në zjerje duke ndërsuar të tëra palët për të futur. Është një treg lukrativ me shumë interesa. Over, lukrativ dhe... pataj se kuptojmë e kësi është fitim prurës. Fitim prurës, më falë. Ku mund të ndanë me leona? Le të themi, po, si që thua ti, dhe nuk besoj se ata do e zetojmë për asyë kushtesh. Sa mirë do t'i bëjnë dosjet në sensin e letrave për të hyrë një proces gare, sepse drafti aktual parashikon një garë me numër të limituar licencash, pra do këtë një proces gare, që do thotë që kush i bën keq digjet në atë moment dhe ndoshta vetëm në fazën e dytë nëse do të rihapet garë, do këtë mundësi të futet, pra nuk është si njëri kohë që ka qenë me autorizim që supozoj që ti aplikoje në çdo moment karrierës tënde, ku bindeshe dhe mund ta merrje ose jo, por mund ta aplikoje prapë. Në skenarin e garës ti aplikon, nuk e morë, do të mbaroj. Pra nuk shoh skenar që këta që kanë qenë në treg dhe që në një farë mënyrë se s'duat kurse si ta akuzoj askënd, janë akoma prezente në forma të ndryshme, të rinë të presin sepse ka një kusht limitues apo jo. Do bëjnë çdo gjë për ta kapur këtë kushtin. Po jo, ende unë jam dakord. Por tek sa ai kushti është limitues. Jam dakord, po pse duhet këto kompani të bredhin nëpër botë të gjejnë ortak? Pse duhet? Se jam dakord që kush do ty do ta gjej. Se nuk është gjë që nuk zgjidhet. Unë po pyes. Çuditërisht ata nuk kanë të qëndrim pas përket serverave, i duan gjithmonë jashtë. Kësa radhë për aksionerët jo. Pyetit ja. Kur do të ishte këmbë, jo, këto vakë serverave se muhabet më kompleks. Është zonat jo, se nuk është dym të gjëra teknike që unë jam jo as ekspert, por nuk po merrem me këtë. Unë po flas. Kjo është historia. Klima, në momentin e biznesit, të thash online të serverave është në momentin që ke krijuar tër kohë, edhe ai ortaku, shiko, endi nuk kupton, don e ka qartë, njësoj sa unë, që ata ortakët kur hyn, po ti pëlqej, ato serverat që këtu i marrin kuotën maksimum, ashtu është çështje më e komplikuar se aq, po nuk ka rëndësi, më një ndërkombëtar mund të hyjë nesër më. Mund të marrë një shqiptar, mund ta marrë me një ndërkombëtar. Ju kuptuan të pjesë, mos jo, jo, kjo. Kjo ka shumë mësi për të kuptuar që a merren apo s'merren milionat, sepse në momentin që ti krijon këtë klim, pse është e detyrueshme që ja, ti. Ja, pra ky është debati me këtë do merren edhe me këtë kusht. Tash i unë po flasë në emër të shëtë të kompanive. Atëre kjo është kompani, basi hapë më zushë. Kompani dhe shikojnë. Këta lishën. Po i kompani. Jo, shtë i lishën. Këta jo, jo, kompanit, po diskutojnë, jemi duke diskutuar projekt ligjin. Dhe duhet kuptojmë diçka. Kur ne shkojmë në konsultim, si ekspert i tregojmë shtetit janë ca gjëra që nuk duhen vënë. Ja falë shtetit kush është zëvendës ministri? Zëvendës ministri. Vjero, Vjero. Shumë kompetente për mua, domethënë një person i dur aty, se s'u bëj tash. Vjero, Vasilika, apo jo. Por ne po flas, nuk po themi që është një fakt i kryer dhe tash do t'i përshtatemi, siç thot Endri. Unë them, jemi duke diskutuar dhe po i themi qeverisë që nëse do ta bësh ta liberalizosh, Italia ka 1000 licenca. Italia ka 1000 licenca bazash. Ktu sa duhet të ketë normalisht? Ktu kanë vënë 10. Mirë. Mjaftueshëm, nuk është se është ndonjë. Pra Italia me 60 liberalizimi ka 1000. Shiko, nuk është çështje për. Apo nuk ka linjën e banorëve? Nuk ka linjën e banorëve fare. Italia e liberalizoi vite më parë, Gazeta dello Sport, nëse ke parasysh faqja sportive, dhe ajo mori një licencë, Gazabet quhej, nuk e di a ka sot më, koncesioni quhen ata në italiane. Ka 300 mijë me licencë në Itali. Është treg më i madh, padyshim, dhe për sportin dhe forcës që ka sporti në Itali, kështu që ka sjellë dhe më shumë licenca. Nuk ka, shiko, çështja për një sekond. Dhe këtu nuk bëhet fjalë vetëm për bastet online. Këtu bëhet, kjo është ligj që mbulon te kazinotë. Jo, jo, bastet online. Ndryshimet është projekt ligj për ndryshimet ligjore në ligjin ekzistues dhe prek kryesisht vetëm nenet që kanë bërë me bastet. Prek vetëm nenet. Ah, nuk rrinë në kazinot. Nuk i prek kazinot. Ah, dakor. Mund... Me lojë të fatit të përgjithësisë. Si prek disa, prek lotarinë kombëtare, prek bastet, prek pjesën e publicitetit, prek një pjesë publicitetit. Po, dhe prek një pjesë me leonat pra. Nuk do lejohen. Do lejohen. Apo ha pra. Pra un kam drejt atë që e bëj këtë fat. Po un thashë po disa herë do ndajnë, do ndajnë thashë. Neve, neve. Do fut Meksi Meksi. Neve prisnim të ndihmojmë. Neve prisnim që në konsultim. Do futesh një rubrikë sportive të brenda. Të popi nuk e shikon që është jetë tre. Ne prisnim si konsultim që në konsultim të dëgjoshim dhe të reflektohet. Ne themi që 10 licenca edhe janë, edhe duhen dhe zduhen për Shqipërinë. Kaq banorë se ka Shqipëria edhe 5 mjaftojnë. Po këto janë një pauzë vogël. Sa një detaj, që ti që parë, ishin 27, tha,
kuqin 3 të licencuara, pra ishte një treg me 3 licenca, paguheshin 3 herë taksa në shtet në sensin e licencës, si vlera 2 miliardçe, 23 të tjera apo 24, se e lam një mangut për debat, nuk paguheshin, 24 herë 2, se 28 miliard lek, që janë shmangur taksave shtetit në 10 vite, dhe tani qeveria thot, po propozoj 10. Nuk dalin të 10 kur të 3 licenca ishin? Jo vetëm ishin 3 licenca, nuk aplikuan për licenca. Në dinin timin, në dinin 2018... Jo, nuk aplikuan sepse ligj ishte ligj i sudisëm. Ato jo, jo, nuk aplikuan, nuk aplikuan se ishin shumë ratë ose si ishin. Jo, jo, ishte paguaj. Ka aplikuar vetëm një tek kompani, që mos e përmendim emrin, në gushtin e 2018-s, me dosje parciale dhe refuzuar, kaq, asnjë alternativë. Sepse një sekond, po se mos hyjmë historisë se kjo do të ngapres faktu se vajti ora, se do të mbajë dhe pas orës 3. Patjetër, do vazhdojmë. Ne do bëjmë të prerë të vogël Meksi, Gerti, Shyti, sepse duhet të bëjmë patjetër një xhiro tani, sepse Vera po vjen. Filloi vapa, shumë shpejt ju do të shkoni për pushime, do shkoni për pushime, por duhet të gjeni një hotel që ka që të flini mirës, dhe gjithmonë ju shkoni për hotele, por pastaj kushtrinin dyshekët atë do i lidh të dyja bashkë sepse s'kan si lidhje me njëra tjetrën. Dysheku është shumë rëndësishëm në jetën tuaj. Po edhe kur luani basket dhe kur shkoni në një hotel, duhet patjetër të zgjidhni dyshekun, se dyshekët do keni vimbje gjithë ditën. Prandaj, po ju propozoj ose Magniflex me 1 ose Magniflex, doni ju thueni. Magniflex. Kujdes, është lider botror Magniflex i dyshekve prezent në 99 shtete prej 60 vjetësh dhe me më shumë se 50 milion klientë. Magniflex gjendet edhe në Shqipëri, zonja zotri. Me 3 showroom në Tiranë dhe 1 në Fier, Magniflex sjell për ju pranë jush dyshek 100% made in Italy. Gjithmonë italianët dhe certifikuar pasi produktet e përdorura nuk përmbajnë asnjë substancë të dëmshme për shëndetin e njeriu. Kujdes. Magniflex krenohet me dyshekët anatomik, ortopedik dhe antibakterial që i përshtaten çdo niveli reaktive dhe preferencës duke vënë shëndetin tuaj të parin. Zonja zotrinj, Magniflex ju pret në showroomet e saj. Ndiqeni Magniflexin në Instagram dhe Facebook. Kujdes. Magniflex Albania. Do ju kujtoj prapë javës tjetër Magniflexin. Ka shumë mësi dysheku, ja pat. Dhe me qëra fjala, duhet të zgjidhni një hotelin për të fjetur dhe për të kaluar pushimet për para. A i quet Morina Palace dhe është në Dërmi, në Drimaves, të mamë të mamë. Është jashikoni, është i resort Magnitës, me pamje nga deti jonë, Morina Palace, i lullë Morinës, po sigurisht. Morina Palace Dërmi është vendi ku ëndra e pushimet perfekte bëhet realitet, zonjë dhe zëgjërin, jashikoni. Me vendodhjen e tij perfekte Morina Palace Dërmi do bëhet më njëherë zgjedhja juaj, që s'është bërë deri tani, po e bindu që ju ka kaluar, ju ka rënë rasti të kaloni aty të paktën 2-3 net në jetën tuaj, në atë plazh dhe në atë hotel, ka shije të papar të ushqimit, për shumë sushit që unë vdes, atë i bëjnë, është një staf, sushit i qajnë, e Morina Palace, është vendi preferuar i familjes tuaj gjithashtu, ofrohet gjithmonë vëmendje maksimale nga stafi përkushtuar. Bravo Morina Palace, në Dërmi e kemi det, mu në det, më mirë nuk bëhet. Bravo Lul Morina! E le dio, ora është 22:57 minuta. Pas pak rikthehemi në studio me Artan Shytin, zonja zotrin, njeri i sportit, gjithë jetën e veti apasionuar, pedagog, Endri Meksin nga MCNTV, Endri Meksin, mjeshtrin e serverave, njeri unë online-eve në Shqipëri, dhe Gerd Çarçani, gazetar i vjetër sportiv. Baset online, e si të ndajnë me Leonat, atë po presim, po do të kemë pak durim. Do vinë, thot Meksi, do vinë, po pak durim. Pas pak.